Përshëndetje miq të dashur. Prap me Matoshin. Prap me Matoshin. Unë çmendi o burrë ky njeri. Unë çmendi prap vetëm për shkije po fol. Po shkojna miq. Që mendoj ata. Edhe na u pajtum që të gjithë, marrëveshja 2011 2013. Apo marrëveshja ti pe shmong edhe një sen. Me marrëveshje 2013 strukturat paralele u dosht me hy në sistem, ti e din. Ka strukturat paralele. Po pse atë nuk e di që ato janë konë në sistem Matosha? Le mos bëj gare poshtë zotë se morra. Shkojna miq. Paralele kanë një sistem i kanë raportu Serbisë, ka qenë struktura paralele të Serbisë. Prap kanë një sistem. Beso, veç veç i ka pagu Kosovë, veç uniformat i kanë pas. Beso, Taulant, a ki një dokument, a veç i ke një politikan të thonë. Jo, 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 ki raste. Qyre more çfarë akuze bën kë? Po këta di këtë bota? Që gjithmonë kanë raportu për Serbi? Komandë kanë marrë prej Serbisë? Asnjë s'kanë marrë prej Kosovës? Deri që u duhet me ardhë Albin Baba, me qitë, i shtini kështu me mençuria, me dhonë dorëheqje, me, me desh teshat, edhe me shku. Shkojmë edhe pak, miq? Raste, ki raste penale, jo ki raste penale që ta kallzoj. Raste mas jo, jo, Banjskës, jo, para Banjskës, para Banjskës, vetë policia e Kosovës i ka nxanë zinxhirin komandos të veriut të i raportu Serbisë. Bravo. Në rastin, në rastin e Ivanoviqit i kije këtë shefat e hetimeve që janë kanë polic, që janë akuzu pastaj nga prokurorët tanë, që i kanë i kanë manipulu provat, kanë shku i kanë prish, ata që kanë shku me kanë pas me tu, kanë shku i kanë prish me urdhër të Serbisë, janë raste penale që janë ngrit aktakuza për to, apo den. Edhe, unë edhe... O, o Taulant, kur e pi tregon e burrë, ky po thot që unë i kom shkru katër libra, e nuk po i din këto sene, Kjo është Matosh, o shumë marre për ty, më vjen shumë keq, je ma i moçëm, ama këto, çdo program o burrë, çdo program kemi dalë që kemi mbrojt shkijet o Allah. Më thëmë çdo program që për, për një 80% po burrë. Të diçka hera s'po vjen mirë. Miq, kjo ishte video për sot, Zoti ju rujtë mirë po shumë të radhës. E, Matosh, inshallah, mbledh men, se s'po vjen era mirë.